Përshëndetje, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar kolegë dhe koleg, mirë se keni ardhur në këtë takim të UET Alumnit. Është kënaqësi të kemi mes nesh të diplomuarit tan dhe për të rikujtuar momentet tuaja në UET, por dhe për të festuar së bashku. Takimet tilla janë po kaq të rëndësishme edhe për vetë universitetin ton. Ato janë mënyra më e mirë që ne të komunikojmë me shoqërinë. Përmes jush ne plotësojmë misionin për cilën themelusit e Universitetit Europian Tiranës ndërmorën hapin kurajos të krijimit të këtij institucioni të dijes dhe të shkencës. Ne shpresojmë shumë që të kemi ndihmuar sado pak në ndërtimin e karrierave tuaja të suksesshme, kudo ku jeni, si menaxher e biznesmen, inxhinier apo jurist, në administratën publike, sektorin privat, organizata ndërkombëtare apo kudo ku jo kontriboni në shoqëri. Universiteti Europian i Tiranës është një histori suksesi, për vetë faktin e thjeshtë se ka patur dhe ka, dhe besoj do vijë të ketë një impakt i jashtëzakonshëm në sistemin arsimit lartë dhe në shoqërinë shqiptare në tërsi. UE tashmë në 15 vjetorin e tij të themelimit, së bashku me arritjen e cilësisë pa diskutueshme të ofertës akademike, do të hyjë në një start tjetër të progresit të tij. E ardhmja UE do të instalohet shumë shpejt në një kampus modern, të ardhë për të akomoduar cilësi çdo program studimi dhe për të përmbushur çdo nevojë të studentëve. Gjithashtu, portofoli i programeve tona të studimit do të shtohet me programe inovative në gjuhën angleze, për të mundësuar aksesin jo vetëm të studentëve shqiptar, por edhe ata të huaj, duke diversifikuar komunitetin ton, po ashtu dhe shkëmbimin kulturor. Më përmendet shpeshherë fjalia UET-i nuk është i njëjti. Po, vërtet. UET-i nuk është i njëjti. E para ka dy elemente, po nis nga bazikja. UET-i është rritur shumë. Presidenti, rektori, administratori, po dhe Henri e përmendën, është zmadhuar në programe dhe së shpejti në kampusin e tij i ri. Por UET-i nuk është i njëjti, të paktën në raport me ne. Sepse ne jemi ne ata që kemi ndryshuar. Ne jemi rritur, jemi maturuar, kemi ndryruar shumë punë. Jemi rritur profesionalisht, jemi rritur në pozicionet tona. Ne jemi akoma duke parë UET-in në sytë e studentit. Në fakt, 10 vite më pas, nuk mund të shohim më në sytë e studentit. UET-i duhet parë në sytë e partnerit. Unë këtë e kam ndier të paktën me shumë ish UET-ista. Faleminderit në radh të parë për çmimin. Është unë jam ndier gjithmonë gjatë gjithë le të themi mbasi mbarova UET-in si student dhe si student i UET-it në fakt, sepse këtu patëm fatin që në ato vite në fakt ishin ato vitet e para të universiteteve le të themi jo publike, pra jo të shtetit, po ishin universitetet e reja që filluan ato pjesën e modernizimit të arsimit lartë edhe ne patëm një fat që ishim në një universitet ndryshe. Pra ishim universitet ndryshe nga i shtetit ku liria mendimit ishte tek studentët. Liria e le të themi e mësimdhënies ishte tek pedagogët. Kishim një lloj lirie që ne nuk kishim nga ata studentët e ngurtë të stilit vjetër të universiteteve shtetërore, po kishim një lloj lirie e cila në fakt na ndihmoi shumë. Pra na ndihmoi që të dilnim jashtë kornizave, në ndihmoi që testin për para duke mos u bazu vetëm tek dia, po duke u bazu dhe tek ajo pjesa jashtë universitetit, tek misit, tek networku që kryum, tek gjithë aktivitetet që zhvilloheshin në UET. Dhe besoj këto kanë qënë paka shumë për gjithë ato brezna atë kohë, besoj dhe për brezin tani, ndimesa kryesore për tec për para dhe besoj dhe kjo më kanë ndihmuar dhe mua.